tjetër gjysma e pjatës është karbohidrate, po flasim karbohidrate nga perimet, pra një gjysma e pjatës të jetë me perime, me karrota, me gjitha perimet që ne kemi aty, edhe perimet të tjera, ndërsa pjesa tjetër e ngelur e pjatës të jetë me karbohidratet e thjeshta që kemi këto makaronat, orizin, që shkojnë diku te 60 gram deri në 80 gram racioni, pa tjetër në bazë edhe të vlerave që ka nevojë secili individ. Pa lënë edhe quinoan që e theksoj që është një nga karbohidratet realisht shumë të mira se ka të gjitha aminoacidet esenciale, pra vërtet ka pak protein, por në atë pak protein ka të gjitha aminoacidet esenciale dhe është një ndër të vetmit nga produktet bimore. Dhe besoj me që se jemi të quinoa, ka atë të mirën që nuk është ka kalori aq sa që ka ndoshta pastat mesatar, ndryshe nga pasta dhe nga orizi, ka një indeks glicemik mesatar dhe kjo ndihmon shumë personat me insulinorezistencë.